Tetëm dhe vjetë nga në martum. Asë të më kanë rritë, apo dërë më martu, asë po dërë më martu. Po, ata me gjallarë nuk kanë pasë mi, unë jam kanë djali ma e marë për familjes, në 18 vjetë një martu. Valohi, herën e parë që jo martu, se dy herë e martu. Herën e parë që jo martu, më ka qëllu e fati mirë. Si jem konë pishmanë, pa e më dheqë, të nga udojsh me marë që tonë, asë këto se konë po të jatë natë që arë. Kur arë, se që konë me diqë për arru se për vjenë, se për bëta. Ma mire tash, se atëherë. Tash përse vetë, më do po dohën, pishonë, të rritë që po dohën, po nuk i ka faja së baba, së nona, se ajo vetë, që i ka vetë e ka gjithë edhe djali edhe dhe po ma mira me po se mës me po, i mës me po ishë nuk e diri që apo vje qërë, apo vje pa koma, pa dhura. Kaleshi kishte jetuar në Gjermani për 7 vite dhe 5 vite të tjera në Zvicër, e pastaj ishte kthyer me vetëdijshëm në Kosovë. Si pas ti, të rinj duhet të qëndrojnë në vendlindje, sepse gjendja do të përmisohet. Valoj, që aja që kanë dhisht edhe ata që ka liftuar malë, edhe na nuk jem keqë, mirë jem ku jena konë, po këna menu më bu pak ma mirë. Si dhe mos për tri, ta është në musë për më duke që e mirë. Së në po gjojnë punë, po ikin, trit po ikin, që 50.000 vete në guva, dykon loj me që kanë shku e tri jashtë, për krynë shku edhe në mes me a infermeri, po bëhet ajo më bu që me përnu më në vend vetë, ajo po do të me shku e jashtë. Këtu truni po na devion, po na ik. Një mjek specialist po shkon jashtë rruga, vasër sigurisht edhe ata. Nes të zhjë rruga për një që po thuj në kena munges madhe, se e ka lënë punë një shku e jashtë. E këta qeveritarë të të me konë me bërë një farë rrugë të mirë, kërkush nuk shko jashtë. Po me 300 euro valoj, nuk të rekërkush se u bërë shtrejtimi mahu. Valoj, shumisa nuk karvaj. Shumisa, tash, këty nërë këna jetunë edhe pa suka, edhe pa kafe, edhe pa kretë, po në përgjithsi u konë qashtu. Tash, jeta u bërë mirë dikon, e dikush mës me pasas pare ishë, po ikin, po me gjitha te o dorë të rritë me nejtë këtu. Se nuk o qore pa o përmisu e gjendja në Kosovë. Se me shku shkujnë, po hupin, po devijon, aja po mu. Se unë e kom ju me qune, po shumë të kanë, unë e kom një djo në Amerikë. Ajo tash, aj po dhe të po këthejnë, po këthejnë, po vojza e ka kry shku dhe nuk di shqip, aja...